Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 17 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 31 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vjojnë. Mitrovic 19-29 gradë Celsius, Podujev 18-29 gradë Celsius, Skënderaj 17-29 gradë Celsius, Pej 20-30 gradë Celsius, Prishtinë 21-30 gradë Celsius, Gjakov 22-31 gradë Celsius, Malishev 21-30 gradë Celsius, Gjilan 21-29 gradë Celsius, Therizaj 19-29 gradë Celsius, Kaçanik 22-29 gradë Celsius, Prizren 20-29 gradë Celsius.